Nga kiklub ka ndalur emra të mdhenjë të boksit kosovar. Legenda Aziz Aliu është një, numër një që është i Prishtinës, ka pas, janë konta është bokserat, shumë ka pas, që ka pas në atë ku, Mehmet Bugijev, që janë konta Bajram Hashani, Nasir Bajrami, ka pas shumë boksera, po gjenota e vjetër. Bokser të klubit Prishtina, dikur dredhën Jugoslavin, por tash ky klub është në gjendje të keqe. Stërvitjet janë të vështira me ksiloj dorzash e thas të kohës së Titos. S'kem kushte, problemi është e kushtet, se na kem boksera, ka ndalë shumë boksera, jenë jashtë të boksu, i kem dhe talenta jashtë shumë në për Gjermani, në për Evropë, ka mos, kem shumë talentat mirë. Aktualisht rreth 20 persona ushtrojnë këtu, por sipas trajnerit Nasir Bajrami, atyre u mungon diçka. Drejt me treguvesh na thojnë, kam u konë edhe ma mirë, jo, s'besaj. Atër u konë ryshe, kina ushtru, 30 ditet, kina, s'kina këshyra ka shia, ka bora, mjegullë, na kina ushtru, e tash, pak shime ra, zvin gjysën të rinengë. Si të qoftë njërin nga ta është premtues. Ushtrujnë 5 ditë njovë, veç shtu me djelë në kena pëshim, shumë mirë për më shkën, edhe veç për më në më shtru së ma shumë për me morë pjesë në gara, njërë në kësëv të ajë edhe ma gjë. Këta dy djemë improvizuan sparing para kamerës së minutës së fundit. E trajnerët po thonë se kanë shumë talent, por nuk kanë kushte për të zhvilluar sa duhet. Unë e vetë i këmë bledur zë. Unë, edhe unë. Cëllin e majtë, drejtë? Dytë.